kam arrit sadopak me po vullnetarizmin si koncept shoqërinë tonë përmes punës vullnetare dhe si e re, por njëkohësisht edhe prej përpamjes së organizatave të shoqërisë civile. Diskutimi sot po është të arsyeshëm jo vetëm me qenë ndoshta një izrat prej meje për shkak se besoj që ka mundësi me mësuar për ju dhe për diskutimin që e kemi, po ndoshta me shku një diskutim të shpejt mbi punën vullnetare, konceptin, zhvillimin ndër vite. Edhe madje mundemi me kalu në një lloj punëtorie të shkurt, ku mundemi me mësu ma shumë për mënyrën se çysh me qas vullnetarëve, edhe çysh me rregullu punën vullnetare në organizata. Sot në Resource Center u mbajt takimi mbi rinin dhe punën vullnetare. Patëm mundësinë që së bashku me përfaqësues të organizatave të shoqërisë civile dhe njëkohësisht me vullnetarë të rinj të diskutojmë mbi vullnetarizmin si koncept njëkohësisht dhe po ashtu se si është i zhvilluar në shoqërinë tonë. Gjatë këtij takimi po ashtu diskutuam mbi rregullimin e punës vullnetare në Kosovë dhe praktikave më të mira. Pra me një fokus të veçantë në platformën Kosovo Volunteers, e cila rregullon punën vullnetare për të rinjt e moshës 15 deri në 24 vjeç. Gjatë këtij diskutimi u theksua se organizatat e shoqërisë civile janë shumë të interesuara të promovojnë punën vullnetare dhe të mësojnë se cilat janë praktikat më të mira që të sigurojmë zhvillimin profesional dhe personal të vullnetarëve të cilët janë pjesë organizatës së tyre. Platforma Kosovo Volunteers është krijuar nga Ministria e Kulturës, Rinisë dhe Sportit në bashkëpunim me zyrën e UNICEF-it në Kosovë në kuadër të udhëzimit administrativ për punë vullnetare. Gjatë diskutimit po ashtu patëm mundësinë të mësojmë më shumë edhe nevojat e vullnetarëve dhe si organizata duhet t'i adresojnë ato. Kur i kemi pyetur se a e dinë që puna vullnetare mundet me konsideruar edhe njihet si punë përvojë, si përvojë pune, 34% kanë thonë po, 66% kanë thonë jo, që na tregon që ka hapësirë alo me promovu këtë platformë të tri edhe me i njoftu për mundësi që ata i kanë. Te fundit kemi ardhur që më është një e preferuar është pse do të bëjmë punë vullnetare. 12% kanë thonë me njoftu njerëzitëri, 12% tjerë kanë thonë për përvojën e punës, 25% kanë thonë për me i ngritë aftësitë personale, edhe në fund 15% kanë thonë me i ndihmu komunitetin. Organizatë për e hapë thirrjen, aty një u shkon si email, si njoftim që domethënë ekziston që kjo mundësi. Edhe vullnetarët munden me pa. Nëse është diçka që ju pëlqen, ata veç aplikojnë, edhe në formë andaj t'ju vjen lista me accounts të vullnetarëve me llogari, edhe mundesh me pa se kush ka apliku, çfarë profili e kanë, edhe i pranon. Mandej ti i merr dhënat e tyre në emailin edhe numrin e telefonit që mundesh me i kontaktu. Çka preferojmë na që diskutojmë edhe që ta është puna në grupe, është me mbajtë sa më shumë takime para se mu i inkuadru direkt në chat punë që ju veç e keni hapë mundësinë për punë vullnetare.